jam pranë këtu me drejtorin apo shefin e anestezologjisë zotin Recep Gjyliqi, i cili do të na tregoj se sa prej stafit ose anestezologëve tashmë janë dorëhequr pasi çevëllimi i madh i punës që nga data 13 mars ka bërë që ata të lodhen shumë. Doktor, na thuani sa prej stafit, sa persona tashmë janë dorëhequr e kanë lënë punën. Së pari përshëndetje për ju dhe shikuesit e juaj. Dhe ashtu numri anestezologëve në Kosovë është i kufizuar, siç është edhe në tërë Evropën. Këto ditë janë larguar tre anestezologë të vyshëm nga klinika jonë, të cilët kanë qenë, dy prej tyre veç kanë qenë të angazhuar në trajtimin e pacientëve me COVID-19. Arsyeja, me siguri është arsyeja e largimit personale, jo që nuk janë të kënaqur me kolektivin, por njerëz të tillë ndoshta do ta bënin shumicë apo çesë gjejnë angazhim pasi që pagesa që i bëhet mjekëve, sidomos anestezologëve, të cilët në mjekësi, jo vetëm të ne, po gjithmonë në botë paraqesin njësinë speciale, aty ku nuk depërtojnë tjetër kush, depërtojnë anestezologët intensivist, dhe të marrin pagën prej 600 eurove është në çdo nivel. Dhe sidomos kjo loja që është bë vitin e fundit me ligjin e pagave, me suspendim, njëherë me pezullimin, mandej me anulimin nga gjykata kushtetuese, ne për ne kjo është dëshpëruese. Ne që në çdo moment jem në vi ku mund të smurem jo vetëm nga Covidi, po edhe nga smundjet tjera, sepse ne këtë vit ballafaqohemi me Covidin, para disa viteve jemi ballafaquar me gripin e derë ose hënën e nedhë, ai ka qenë shumë i rëndë dhe rrezikon vazhdimisht veten dhe familjen. Tani ne sa shkojmë në shtëpi jemi dyshimt se mos kemi infeksion, mos do ta infektojmë fëmijën tonë apo pjesëtar tjerë të familjes. Pra arsyeja e largimit është thjesht se kanë gjetë vend punës më të mirë, që ofron kushte më të mira të punës dhe një pagesë më dinjitoze. Doktor, sa do të jetë kjo problem, domethënë për trajtimin e pacientëve sidomos në këtë kohë të pandemisë? Po sigurisht që do të jetë problem, sepse ja tani në këtë moment anestezologët janë të shpëndarë në përreth 8-9 njësi që janë duke kujdestaruar, janë 3 njësi intenzive që janë duke trajtuar Covidin, janë 6 anestezologë që janë duke punuar në për ato njësi. Pastaj qytetarët nuk smund vetëm nga Covidi, po ka raste që tani janë duke punuar në salën e urgjensës, aksidente trafiku, plagosje, konflikte, lëndime në punë, këto nuk ndalen, thjesht këto nuk njohin Covid. Ne krahas ballafaqimit me të smurët me Covid jemi të ballafaquar edhe me trajtimin intensiv të natyrave tjera, po edhe me sallat kirurgjikale, ja për shembull nesër para se me ardhë këtu me bashkëbisedu me juve, e kam bërë orarin për rreth 10-12 salla nesër që kanë punuar raste që paraqesin një urgjencë relative. Anesteziologët kryesisht merren edhe me oksigjenoterapi pra për pacientët me COVID-19. Anestezologët nuk merren vetëm me oksigjenoterapi, sepse oksigjenoterapia është një procedurë jo shumë e komplikuar. Por pacientët me COVID, flas. Pacientët me COVID, trajtimin përgjithësi, edhe trajtimin me oksigjen, po edhe rregullimin e acidobazës, sepse kur në organizmin tim mungon oksigjeni, ka shumë çrregullime. Edhe duhet me i trajtuar edhe çrregullimet, edhe kompenzimin e oksigjenit. Po. Doktor, na thoni pak si është gjendja e pacientëve në klinikat ku ata po trajtohen? Po ka pacientë të cilët janë në gjendje të rëndë, pacientët, sidomos pacientët të cilët janë në ventilim mekanik ose të intubuar, gjendja tyre është e rëndë, thjesht mund të themi që është kritike, ndërsa pacientët që janë në këtë formën që tani më e ka mësuar dhe popullata CPAP, janë të rrezikuar, por janë një shkallë pak më e lehtë se ata të tjerë. Dhe ndryshimet që ndodhin tek të smurët me Covid janë shpesh të përnjëhershme, shpesh janë ndryshime dramatike, ndryshime të papritura, për shkak se një person është duke biseduar me ty dhe në shikimin e parë duket që është ka e përballon për shumë një kohë shumë shkurt mundet me ju këtë sugjendja. Po shohim tani kohët e fundit literaturën botërore dhe hulumtimet që janë bën se përveç ndryshimeve inflamatore që i shkakton ky virus, po shkakton edhe çrregullime të koagulimit të gjakut, domethënë po krijojnë tromboza dhe ato janë shpesh shkaktarët kryesorë që i bëjnë ndryshimet e përnjëhershme te një person i prekur me nga smundja COVID-19. Po. Tashmë ai keni bërë planet se si do t'ja dilni
edhe me staf edhe më të reduktuar, pasi që e dim se çdo në të tretën ditë keni edhe kujdestari. Ne planet i bëjmë çdo ditë, edhe s'kem rrugë tjetër, ndoshta duhet mendoj edhe më shumë se 24 orë. Ne shumicën e nisive i kem çdo 13 ditë, çdo 14 ditë, kujdestari 24 orë, plus duhet edhe puna ditore që bëhet, se dhe puna e vazhdueshme për rastet urgjente duhet me vazhdua krahas Covidit. Faleminderit që më nderuar. Mirëmëngjes. Nail dhe